shofë gjoncaj. E çka kishe shkruar se vesh e por nga çuna të dursit po aty? Niluan po çaj isha aty nën. Një më mirë. Një më mirë. Një më mirë. Çfarë do të marrë sot? Niluan. Luan, si Luani. Tigër do të shkoj. Ha? Tigër është më i gjerë. E ju, me bu me pasur dhe anë jam këtu ishin kom. Këtu kishin sonë të kishin lonë shpi. Po, pra, po, vaj. Sonë të kishin lonë. Unë e për kështë të full me këto mërtrisha e Egjiptit që ka bojë, të shko, pa full ish me to. Nesha e Egjiptit, të me thonë, të jo pa të rakë, po në femna ma fëqeshme një historinë në kohë. Më luftarake. Ma tha pak a shumë kjo, po... Po ta që nuk dini ku qështë në Frankensteini, a i që i bje kokës më spatë, në kokë gjithë, bë, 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 vrat gjithë. Shiko, më falë që është të që qënë proma për që. Vetëm të më thënë a që bënë kjo spektakër, është ka që bukur spektakër në vete, përsa këto karakteret. Kjo është magjia, ndër më vete. Po, a di që të më thonë që kjo... Zemë, kjo është skenë më vete. Po, a di që i kanë... Me që të mesoje që ka në vojë... Ti kanë me vete, pa kjo ka magji më vete, që bërë. Që ti një fjolë mi a thunë i Elman. Po, ma, jam pi qatë. Edhe i Elman. E lopa, jasë. Do me thonë janë shumë. Ashtë edhe me Elman. I mytë, direkt. Po, dhe, Elman i mytë. Shte apë, qatë më i mytë.